Ligjet e rregullojnë se ai i cili njëherë largohet, është pak problem të rikthehet. Mbi ligje nuk do të jenë as ata të cilët kanë shkelur ligjet e Kosovës, qoftë edhe me largimin nga detyra si Policë të Kosovës. Ne kemi nevojë për një integrim më të madh të minoriteteve. Ne e dim se shkaktarja, pa arsyeja e dorëheqjes tyre është politike. Praktikisht ka qenë edhe ndikimi i Beogradit zyrtar dhe ata e largu pe i Policisë Kosovës. Policia e Kosovës bë gjithë mekanizmat e sigurisë Kosovës dhe Kosova funksionon bazon ligje. Ligjet e rregullojnë se ai i cili njëherë largohet, është pak problem të rikthehet, sepse mënyra e largimit të tij nuk ka qenë nga trysnia, nuk ka qenë për shkak diskriminimi apo ndonjë arsye cilën atë ka detyruar të largohet, por ka qenë thjesht politike dhe një vendim i marrur jashtë Kosovës dhe xhenxhirit komandues të Policisë Kosovës. Kështu që si LDK nuk e shohim rikthimin e tyre të njëjtëve në Policinë e Kosovës, po natyrisht e shohim mundësinë që hapjes së konkursit, rekrutimit të tyre, po edhe në FSK, edhe në gjithë mekanizmat e sigurisë, paraprakisht kryhet një filtrim apo një verifikim i dosjes së personit para se të inkuadrohet në mekanizmat e sigurisë. Dhe natyrisht kjo do të merr kohë, është pa evitueshme, do të hapen konkurset, detyrimisht askënd s'mund ta marrim as në polici, as në ushtri, as në cilën do qoftë institucion, sepse të gjitha institucionet e sigurisë janë, themi, multietnike dhe drejta e secilit qytetar Kosovës është të aplikojë dhe të bëhet pjesë e tyre duke përmbur disa kritere paraprake ligjore. Dhe kjo do të jetë vizioni i lidhjes demokratike të Kosovës, do të hapen konkurset, do të merren masat e domosdoshme për verifikimin, aplikantëve eventual dhe i nënshtrohen trajnimeve, i nënshtrohen besueshmërisë ndaj institucioneve dhe kushtetutës së Republikës Kosovës, edhe natyrisht se ata kanë drejtën e plotë të jenë pjesë. Partia Demokratike e Kosovës është e gatshme këto zgjedhje të garoj për të sjellë qytetarët të Republikës Kosovës siguri, qetësi, normalitet. Duke nisë nga ky fakt, ne do të respektojmë kushtetutën dhe ligjet e Kosovës, do të bashkëpunojmë ngushtë me faktorin ndërkombëtar dhe po ashtu tek ne ende është fort e fuqishme motoja se askush mbi ligjin. Ata të cilët kanë probleme me ligjet e Kosovës dhe me kushtetutën e Kosovës, normal që nuk do të privilegjohen ose nuk do t'ju jepet përparësi në asnjë institucion të Kosovës, pavarësisht janë ata serb apo shqiptar, dhe duke u nisë nga ky parim që askush mbi ligjin nuk do të jenë as ata të cilët kanë shkelur ligjet e Kosovës, qoftë edhe me largimin nga detyra si Policë të Kosovës. Ne nuk jemi këtu për me bë drama edhe populizëm sot, ne do t'i qasim në një formë jashtëzakonisht serioze, profesionale dhe thash edhe një herë në bashkëpunim me faktorin ndërkombëtar, duke respektuar ligjet edhe kushtetutën e Kosovës, do të ofrojmë zgjidhje për këtë problem. Ju e dini, jeta gjara, unë kam qenë në një debat, pikërisht atëherë kur këta polici kanë zhveshur uniformat e tyre në mënyrë demonstrative, do të thoja kështu, dhe reagimi im ka qenë jashtëzakonisht i fuqishëm, si Ganimete Musliu dhe shumë i drejt për drejt, pa ngjyrën e partisë ose pa logon e partisë, por tani Kosova sot më shumë se kur ka nevojë për qetësi, normalitet dhe prosperitet. Nuk shkohet përpara duke kriju kriza të paqena, duke kriju zhurma të panevojshme dhe duke tregu patriotizëm jo në kohën e duhur. Ka kalu koha e patriotizmit. Patriot duhet të jetë njëri vazhdimisht, por sot patriotizmi më i madh është nëse këtij vendi i ofrohet qetësi, normalitet, mirëqenie për qytetarët e Republikës Kosovës, zhvillim ekonomik dhe integrim në organizatat evropiane. Kosova është shtet i pavarur sovran në gjithë territorin e vet. Trajtimi i qytetarëve do të jetë i barabartë, për atë ekziston kushtetuta, janë ligjet në fuqi. Edhe nga përvoja edhe më e hershme që kam pas si ministër i punës dhe mirëqenie sociale, që në start në qeverinë e parë pas lufte, kam hapë zyret e punësimit, qendrat sociale, qendrën për trajnim profesional, kam komunikuar me gjithë drejtorët e komunave në pjesën veriore, sikur me gjithë tjerët. Dhe nëse ne kemi punëtor të cilët pavarësisht nga nacionaliteti i përgjigjen ligjeve, zbatojnë urdhrat e prorëve të cilët i kanë
në kuadër të Republikës Kosovës, atëherë nuk duhet të bëjmë veprime të cilat mund të dëmtojnë imazhin tonë e para. E dyta, duhet kuptojmë se nacionaliteti serb që është në Kosovë është prezent këtu, për aq sa është, e që nuk është asnjë problem në kuptimin e funksionimit si shtet, por qasja duhet jetë shumë me kompetencë e atyre që ushtrojnë pushtetin në Kosovë. Ne kemi nevojë për një integrim më të madh të minoriteteve të gjithave që ekzistojnë në Kosovë, që t'i përgjigjen shtetit, ligjeve të Kosovës. Paramendoni një polic i cili në pjesën veriore, ta marrim shembull, ose kudo e vesh uniformën, shkon familjen e vet, shkon detyrë, zbaton gjitha detyrat që i vijnë nga eprorët dhe kthehet në familje me të njëjtën uniformë, domethënë adaptohet edhe familja, edhe rrethi shoqëror që të integrohen më lehtë. Tjetra që është me rëndësi, konsideroj që me që është kriju një zbrasire e tillë me rastin e largimit, me motive politike që ka ndodhur, atëherë duhet të shpallen konkurset pa dallim njerëzit të cilët kanë vullnet të punojnë për policinë e Kosovës, të hyjnë në kuadër të policisë, të ushtrisë së Kosovës. Ne kemi pas edhe integrim në FSK, edhe në gjithë mekanizmat tonë, prandaj në parlament po ashtu ka pjesëmarrje, edhe kjo e bën Kosovën tamam shtet demokratik.